Sa e përket turizmit kulturor, ju përmendet Prizrenin, ne në turizëm Prizrenin i quajmë kryeqyteti i turizmit. Pra për shkak të kulturës dhe trashëgimisë që ka. Andaj ka një potencial të jashtëzakonshëm. Tek pjesa e turizmit malor kemi pjesën e rrugovës që përmendet ju, ku dita ditës është duke shënuar numër rekord të vizitorëve. Ne po thojmë që hajdeni ka shku, po hajde të fillojmë për i fillimit. Këto po du me thonë, po. Ti shty për para, ne i përmendëm disa lloj potencial, të cilat lloj turizmit që mund zhvillohen. Tek turizmi shëndetësor, për pos përvallës të ki turizmi dentar, që ka një potencial të jashtëzakonshëm sot Kosova me shty për para. Çmimet janë shumë të lira, standardi i ordinancave është tepër i lartë. Me krahasu me Evropë. Po, dhe pse mos ti ftojmë që të vinë njerëz me destinacion rregullimin e dhëmbëve dhe të qëndrojnë 10 ditë, ku do të shetisin, do të hanë, do të pinë, dhe të krijohet një pako që grupe të ndryshme të vinë dhe ta vizitojnë edhe Kosovën dhe t'i rregullojnë dhëmbët, dhe kostoja totale nuk i bëhet asa gjysma e kostës sa do të me rregullu dhëmbët në Gjermani për shembull.